Të ejtën Rahovec, ju dhalem të mira poetit Gjevdet Bajraj, i cili u nda nga jeta në moshën 62 vjeçare. Në ceremoninë e varrimit morën pjesë edhe udhëheqës institucional. Bajra, njëri nga poetët më të dalluar të gjeneratës së tij, 20 vitet e fundit jetoi në Mexico City. Familjar miqë Ardashës, i dhan lam të mirën poetit Gjevdet Bajraj, i cili u nda nga jeta ditë më parë në moshën 62 vjeçare. Në ceremoninë e varrimit, morën pjesë edhe udhëheqës institucional. Kryeministri Kurti e vlerësoi lart figurën e poetit Bajraj. Gjevdet Bajraj është poet dhe njeri i papërsëritshëm, i cili e ka dashur shumë tokën, natyren, qiellin, zogjt, lirin, krejt ato që i duam të gjithë ne, mirë po, dashuria për të gjitha këto dhe shumë të tjera e Gjevdet Bajraj në ka bërë që dhe neve të duam këto dhe gjitha tjerat edhe ndryshe edhe ma shumë. Gjatë ditës në nderim të figurës e Bajrajt, u bën homazhe në shtëpinë e kulturës në Rahovec. Në nderim të figurës e poetit, Komuna e Rahovecit ka mbajtur mbledhje komemorative ku u vlerësua lart veprimtaria e Bajrajt ndër vite. Mbi kurriz varti mallin për njerëzit dhe atëm, duke u bërë një lloj ambasadori për vendin e tij. Rahovec është një vend me peshë në jetën dhe krijimtarinë e tij. Prandaj qytetarët e këtij vendi kanë për detyrë t'ia bëjnë të gjitha nderet që i takojnë. Ai dëshmoi dashurinë e madhe ndaj nesh, duke bërë të njohur botërisht këtë vend të vogël, por me shpirt të madh. Gjevdeti na bekoi me poezinë dhe artin e tij, neve dhe shumë student. Sot ne nderojmë vetëm veten duke i përmendur veprat e tij, pasi që ajo është i ndëruar. Një fjalë rasti para të pranishmëve e pati edhe bashkëshortja e të ndjerit. Sot, Gjevdetu këtë në përgjithmonë, në Kosovën e ti të dashur, Rahovecin e ti të dashur, që i famu në gjithmonë. Aktivitetet përfunduan me orën poetike, e cila ju kushtua krijimtarisë letrare të poetit Gjevdet Bajraj.